FC Ferizaj pas diskualifikimit po fillon përgatitjet për të rikthyer fuqishëm. Tashmë ky klub do të ketë trajner të ri e drejtor të ri sportiv. Ismet Munishi, Arsim Abazi janë bashkangjitur këtij klubi për ta vendosur aty ku e ka vendin. Munishi, që është emri i dëshmuar në botën e sportit, ka treguar se është nder ta udhëheqë një klub të organizuar si Ferizaj, teksa ka premtuar se do të angazhohen për ta bërë më të mirën. Ne kemi ditë që është i organizuar Ferizaj, ndoshta një ndër skuadrat më të organizuara në ligë, për fat keq ka rënë nga Superliga. Na do të përkujdesemi nga ona sportive që tjetë gjithë gjithë në regull, sepse gjithë shka ka qenë regull në klubin e Ferizajt për mendimin tem përveç onës sportive mrena vijave. Dhe më thonë, është dasht me këtë organizim me të reguni kualitet matë lartë, akterët mrena. Tash na besoj zbashku me drejtorin Arsimin, do të miremi me këtë pjesë edhe do ta bëjmë një ekip shumë konkuruese. Ta bëjmë një ekip shumë konkuruese. Normalisht që synimet tona janë të rikthemi në Superligë. Mirë po, ta bëjmë një ekip aq konkuruese sa të jemi sa më të gatshëm edhe vazhdimin pastaj në Superligë. Këto janë ambicjet e klubit. Marrveshja ka qenë shumë e letë, sepse tashti është fat me shku me punu në një klub të organizum. Na peshojmë Kosovë që mas shumë t'i qalujnë klubet në organizim. Me njerë prej nesri do t'fillojmë punën me drejtorin që shumica e futbolistve, ata që kanë qenë akter, do t'jemë pjesë e klubit në vazhdimësi. Normalisht, do të fillojnë kontaktet me lojtarët që do të jenë potencialisht për forcime, për skuadrën tonë dhe për projektet tona. Presidenti Lulzim Abazi tregoi se marrveshja mes klubit të Munishit ishte shpejt dhe domosdoshme. Po, negociatat kanë shku më mirë se që kam mendu, sepse kemi gjunë një gjutë të përbashkët, një organizim të mirë që kemi në klub, nuk kanë ezitu, sidomos me trajnerin, sepse me drejtorin, më thonë të drejten e kom posë pak më të letë, sepse ka qenë veç në pjesë, ka qenë pjesë e klubit dhe e ka po se si janë, si është situata në klub, se si ka rukëtu klubi, edhe ekipi po ashtu, mi po edhe trajneri, jam shumë i lumtur që ka qenë shumë dini, i kishte për cilë në detalje, thua ja, ekipin tonë, edhe ishte i njoftun për çdo gjë, edhe me një besim të plot, dhe me thonë ka pranu ofertën, tonë që tjetë teknik i ri jashëm i klubit futbolit Ferizaj. Mi thonë të drejten, ne nuk ende nuk e konsiderojmë vetën që jemi në ligën e parë, sepse dojmë të vazhdojmë fuqishëm rrugën tonë që kemi fillu, e që nuk na eci në fund ashtu dhe si që e menduam, mirë po, në asnjë mënyrë nuk kemi të rrëhequr mbrapa, mirë po do të vazhdojmë fuqishëm. Me faktin që kemi sot trajnerin këto, që kemi arrit një marveshje, shumë të shpejt, shumë të mirë, edhe me Arsimin pashtu me drejtorin sportiv, janë dy njerëz që besoj fuqishëm që do t'i kemë, ne në klub do t'i kemi dhe do t'i slubi për para. Drejtori sportiv Arsim Abazi ka thënë se do të mundohen t'i mbajnë të gjithë lojtarët që kanë qenë dikur. Prej sot veç kemi fillu me bisedime me gjithë ekipin që e kemi pas këtu, edhe do të mundohemi që gjitha talentarë që kanë qenë pjesë e Superligës, t'i mbajmë në skuadër. Tash ne do të fillojmë me bisedime, ta jemi në bisedime me ta, tash ta shohim mrena kësaj jave me siguri që do të vendosemi për gjithë talentarë që kanë qenë pjesë e skuadrës. Dëshira jonë është që t'i ndalmi të gjithë, se dim që skuadra Ferizajt ka treguar një lojë shumë bukur në këtë gjysmë sezonën. S'kemi pas fat, ndoshta s'ka pas klubin atë deshën e barazhit dhe jemi largu nga liga, po fatmirësisht ne nuk kemi dorzu, do të jemi edhe më të fuqishëm, edhe besoj që do t'i arrijmë qëllimin të mbajmë gjithë këta lojtarë që i kemi, edhe me ato ndoshta përforcime që do të na tregon shefi shtabit teknik që na duam, edhe mendoj që nuk do të kemi problem edhe mbajtjen e këtyre lojtarëve që kanë qenë.
Aktualisht, ky klub gëzon gjendje të mirë financiare.